Për shembull, në këtë karrierën tame, besën e kom 4 europiana. Do mon veç 4 herë ku mujt me marr pjesë kampionat europian. Se kështu tingëllon kur të thush dikujna ushtoj që 23 vjet, menon që 23 vjet, 23 herë kum dalë në kampionat europian. Unë këtë jetën teme i kom veç 4 europiana. Europianin e parë kum hup, dy europiana tjerë jum dalë i 7 i Evropës, edhe europianin e katërt jum bo i tretë i I Evropës. treti i Evropës. E, për në kampionatin domon të fundit evropian, kur kom marrë pjesë, besa në bes, e thësha me vetën që aden ka ardhë momenti, ballu bo mo. Besa më jam koni bindën 100% që kam e marrë medalje. Edhe domonën... Edhe pse ka pas sportist elitar. Madje e përmendëm duke hyrë në studio që ka qenë Agiev, një Për shembull, superfuqi ka qenë si me qysh thonë Messi edhe po. Ronaldo në futboll. Qysh shumë Messi në mes në futboll, ajo është në domon sportin e karatës. Është plot 10 vjet, një dekadë kampion Evrope, kampion bote. Domon unë jam përballë me qita garus që non stop kanë nejt na për kampe, na për gara. Domon na shton sa kom karrierë ata çaq ditë kanë gara. E vlen me cekë edhe që në kampionat evropian ton vitin asnjë garë se kom pas, direkt në evropian kom shku. Ai për shembull çat ton vitin ai ka pas për 10 gara, 15 gara. Asnjë një garë vit. domethënë Asnjë s'ke marrë garë. pjesë. Ton vitin asnjë garë s'kom marrë pjesë jashtë shtetit, direkt kampionat evropian jam shku. E është e pa ma imagjinueshme me mujt me arrit sukses. Plus tjetra në çat kampionat evropian, besën se kom pas asnjë humbje.